Shikues se jemi në studio për të folur edhe njerë tem ditë e sot gjithçka që ka ndodhur në Francë dhe po ndodh. Në pamundësi, dakord, mungom në jingle tem ditë, po s'ka rëndësi, ne jemi në studio, i kalojmë në detajet teknike, jemi në studio me ambasadorin e Francës në vendin tonë, zotin Bernard Fitoussi, përshëndetje, mirë se erdhët. Alors, je vous réponds en français, bonsoir. Zoti ambasador, situata në Francë pas manifestimit së dielës është pak e vazhdon të ketë emocion. Sot pam për shembull homazhet që u bën tre policëve që gjetën tre personave që gjetën vdekjen, policit në Charlie Hebdo, policit në rrugë dhe policës bashkiake. Ishte shumë e prekshme. Nous sommes en train de vivre une séquence historique. Jetuar një periudhë historike shumë emocionuese, shumë prekse dhe shumë e vështirë ta analizojmë në këtë moment. Ndoshta thjesht mund të përshkruajmë etapat që ndoqin njëra tjetrën. Të shtunën ishte një tmerr, ishte diçka shumë e trisht. Të dielën ishte një shok i absolut për të gjithë. Dhe pastaj që prej 2 ditësh ne po mundohemi të kuptojmë. Duhet të kuptojmë pse 3 policë u vranë. Përse persona që kishin shkuar thjesht për të bërë pazarin, ishin morën peng dhe u vranë. Dhe pastaj pse gazetarët. Një nga ato kishte 86 vjet, tjetri 70 vjeç. Përse këto gazetarë të mrekullueshëm kishin një gazetar shumë të njohur, u vranë me emër secili dhe u ekzekutuan. Duhet të arrijmë të kuptojmë përse. Nga ana ime, besoj që ajo çfarë ne deshim t'i bënin Francës, deshin t'ia bënin gjithë botës. Ishte një krim kundër vlerave tona. Për te 17 viktimave dhe të plagosëve të shumë, besoj se ato deshin të prekin gjithë njerëzimin. Kjo është ajo gjë që ne duhet kemi në vëmendje. Përse? Pse në shoqëritë tona një ditë një person o disa persona të hiqen për të bërë pastaj atë që etimologjikisht quhet barbar. Pa njerëz që refuzojnë të flasin. Dhe janë bërë njerëz që më mirë vrasin sa flasin. Të hiqen nga njerëzimi. Do t'i rikthehemi arsyeve për sa i takon gjendjes francezëve, état d'esprit, pas atij manifestimi madhështor i pa precedent. 3.5 milion francezë sipas Ministrisë së Brendshme në gjithë Francën, mbi 2 milion vetëm në Paris. Ne kemi pamjet, regjia ndoshta mund ta mësoj pamjet atij marshimi. A është rigjetur besimi? Je crois que les Français sont étonnés d'eux-mêmes. Besoj që vetë francezët janë çuditur për ato çfarë ndodhi. Nous-mêmes pouvons parfois douter de nos valeurs, ne vetë mund të kemi ndonjëherë dyshim në vlerat tona, de ce que nous avons encore à dire au monde. Të ajo që kemi akoma për të thënë botës. Près de 4 millions de personnes. Dhe ja pothuajse 4 milion persona mblodhen për të thënë jo, për të përgjigjur jo. Gjithashtu për të thënë gjithashtu edhe po. Jo krimit, jo terrorit, po për lirisë. Kjo është ajo çfarë na bashkon në thellësi të vetes tonë si francezë, me tërësinë e vlerave universale, për të cilat ne kemi kontribuar. Për këtë arsye ishte një mesazh për francezët, por edhe për botën. Besoj që edhe ne vetë u çuditëm tek shikonin disa shqiptarë erdhën atje, rusë, spanjoll, anglez, që erdhën nga gjitha vendet, për të thënë ne edhe ne jemi francezë. Nëse duhet të bëj një përmbledhje,
do të thoja që ishim vërtet e çuditur duke parë këtë gjë. Ishim të shtypur, ishim vërtet shumë të dëshpëruar, por pam një solidaritet, një botë e cila të gjithë qanin, por edhe qeshnin. Jeta Karimar, rrjedhën e saj normale, sipas dëshmive të njerëzve të shqiptarëve që jetojnë në Francë, përpara manifestimit, rrugë, arterje kryesore të Parisit si Champs-Élysées, Le Grand Boulevard, nuk kishin gjallërinë e zakonshme. On ne peut pas, après ce qui s'est passé à Paris, pas asaj që ndodhi në Paris, dire qu'on nuk revient mund të themi à që une vie normale. mund të kthehemi në një jetë normale. On peut dire qu'on Mund të themi essaie thjesht de që se reconstruire. po mund përpiqemi Je crois të que la rindërtojmë. France, Besoj që kjo është që vous l'avez montré dans vos bën reportages, Franca, ju e keni treguar në reportazhin tuaj, është në zi, faisions notre deuil. duhet në ta mbajmë zinë Mais en për même çfarë temps, ndodhi, moi-même je reçois des messages étonnants. por edhe unë vetë kam marrë disa mesazhe shumë të çuditshme. Des gens qui tout d'un Janë coup se njerëz disent, të cilët nous sommes capables de cela. na thonë që Et ne c'est ce jemi mélange në gjendje ta très bëjmë. difficile. Je crois qu'il faudrait être un Është écrivain, vend shumë e vështirë. il faudrait être un poète, il faut être un artiste. Duhet essayer të de jesh poet ose comprendre artist exactement ta kuptosh quel est le saktësisht sentiment étrange cila është një ndjenjë e qu'aujourd'hui çuditshme les Français. që kanë sot francezët. Shumë shpejt, sepse është çështje aktualiteti, por nuk është thelbi i gjithë diskutimit. Prania e figurave në këtë manifestim e figurave pak të rekomandueshme, është ngritur si shqetësim nga media ndërkombëtare fakti që atje ishin fjala bie ministra algjerian, të cilët e kanë të ndaluar në vendin e tyre të bëjnë mitingje apo marshime publike dhe sipas The Guardian ata mund manifestojnë në rrugët e Parisit. Apo prania fjala bie e presidentit të autoritetit palestinez Mahmoud Abbas dhe kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu, të cilët nga grupe të ndryshme akuzohen për terror shtetëror. Me apo pa të drejtë, por akuzat ekzistojnë. Votre question est très intéressante parce que Pyetja ju është shumë interesante sepse j'ai envie de dire c'est une question është një d'avant le 11 janvier. është një çështje e cila përkiste para Le 11 11 janarit. janvier, 11 janari, les gens ont voulu être unis. njerëzit deshin të tregonin se ishin të bashkuar. Moi, nous avons Unë, passé. ti, të gjithë së bashku. Moi, avons Unë, ti, peut-être kemi été ndoshta divisés. kemi qenë të Les gens përçarë, qui étaient là ce jour-là por njerëzit ishin aty, ont eu envie de dire kanë oui, mais pasur dëshirë të thonë, aujourd'hui c'est aujourd'hui, aujourd'hui sot c'est le jour de sot l'unité. është ditë e re, është një ditë Moi, tjetër. je trouve ça formidable Por mua kjo është diçka que mrekullueshme le Premier ministre që israélien et le kryeministri président de l'autorité izraelian palestinienne dhe aient presidenti i marché autoritetit l'un palestinez à côté de l'autre. kanë mundur të ecë si njëri Et pranë je suis tjetrit. content que le Jam i ministre kënaqur gjithashtu që algérien ministrat était algerian présent. ishin Je të ne pranishëm. veux pas faire de différence Nuk duhet të et bë de diferencime séparation parce que, dhe ndarje, vous savez, sepse la siç e fonction dini, même de la terreur, c'est de diviser. qëllimi i terrorit është të ndajë, C'est de të vouloir en përçajë. permanence dire un humain n'est pas semblable à un autre. Që të thojë që të mendoj njerëzit të bëjnë të mendoj njerëzit që një qenie njerëzore nuk është si një qenie tjetër Autres njerëzore. personnalités ont voulu honorer la France. Si këto, nëse këto personalitete kanë dashur të nderojnë Francën, kjo sepse Franca kishte çfarë të thoshte edhe atyre. A dû se dire il y a effectivement un après 11 janvier. Gjithë kanë menduar se ekziston një pas 11 janar, një pas 11 janar për të gjithë ne. Dakor. A mundet të thuhet se të gjithë këta, përveç vlerës njerëzore, respektit për jetën, bashkohen në vlerat republikane që Franca proklamon, që Franca shpall, sikurse është fjala bie liria e shprehjes. Vous savez, il y a une chose qui est importante Është diçka që është shumë e rëndësishme dans une démocratie. në një demokraci. C'est de ne pas chercher à juger Të mos përpiqemi të gjykojmë, të bëjmë procese të përhershme en valeur. të demokracisë, Est-ce të que ces vlerave. gens-là sont venus A kanë ardhur njerëz në Francë exprimer për les të mêmes shprehur valeurs të que njëjtat nous? vlera si dhe ne? Unë do të thoja po. Est-ce qu'ils les expriment
A i shprehin ato si që i bëjmë edhe ne. Te nuk e di. Por, si të qoftë nuk do të bëjnë një gjykim. Dakor. Një mungesë notable ishte mungesa e Shtetit Bashkuar të Amerikës, ose më saktë ata shkëlqyen me mungesën e tyre. Ishte vetëm asistentja e sekretarit amerikan të Shtetit zonja Victoria Nuland dhe ambasadori amerikane në Paris që përfaqësuan Shtetin Bashkuar të Amerikës. Kritikat ishin nga mediat amerikane, CNN, MSNBC, plot media të cilat kritikuan administratën Obama që nuk ishte pranishme dhe sot duket sikur zëdhënësi shpisbar dhe ka pranuar që ndoshta mund të kishte pasur një nivel përfaqësimi më të lartë të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Një koment për këtë? Les États-Unis sont un grand pays, sont une grande démocratie. Shtetet e Bashkuara janë një vend i madh, një demokraci e madhe. Nga kjo pikpamje ne ndajmë me ta plotësisht vlerat të demokracisë, të respektit të lirive. Presidenti Obama, zënës presidenti, erdhën në ambasadën franceze në Washington të nënshkruanin librin e ngushëllimeve. Pastaj të shohim kush ishte, kush nuk ishte. Kjo është diçka që kur kemi të bëjmë një ngjarje kaq të rëndë, nuk është diçka që nuk bëhet. Kujtoj që presidenti Jacques Chirac ishte i pari drejtues i huaj që vajti në New York pas ngjarjeve të 11 shtatorit. Madje zhvilloi dhe një fluturim me helikopter me kryetarin e bashkisë asaj kohe. Je n'ai pas d'échelle de valeur. D'accord. Po gjykimi vlerash, se cili ka bërë çfarë ka bërë dhe nuk shoj pas një sekund për seriozitetin e plot të nivelit më të lartë nga ana e autoriteteve amerikane. Për sa përket asaj çfarë ndodhi në Francë. Interpretimet ndoshta nuk janë të nevojshme. Mbas ngjarjeve të pengmarrjes në Porte de Vincennes dhe pranisë kryeministit Netanyahu në Francë, mediat franceze raportojnë për një dëshirë të qytetarëve francezë me origjinë hebreje për t'u larguar në Izrael. Madje kryeministri Netanyahu në vizitën në sinagogën e madhe të Parisit, në momentin kur presidenti François Hollande u largua, deklaroi që kushdo është në të drejtën e tij që të shkojë të jetojë atje ku ndihet më i sigurt. Et mon premier ministre, lui, a répondu. Dhe kryeministri im u përgjigj. Vendi i hebrejve të Francës është në Francë. Les Juifs sont en France Hebrejt janë në Francë që les années 1000. Që për vitit 1000, afërsisht. Ils ont vécu des moments kanë kaluar momente tragjike në historinë e tyre, por edhe të lumtura. Në hebraisht thotë si i lumtur si një hebrej në Francë. Ce serait un crime monstrueux. Do ishte një krim i jashtëzakonshëm, monstruoz, që të lejohë që barbarët që synojnë të ndajnë shoqërinë duke bërë një lloj pastrimi etnik. Me anë të frikës. Jo, Franca garanton sigurinë e qytetarëve të saj, pavarësisht origjinës, fesë, besimit. Dhe kjo është e rëndësishme. Vendi i çdo francezi është në Francë. E megjithatë, familjet e 4 viktimave të Hyper Cacher i dërguan trupat e pajetë të afërmve të tyre që të prehen në Izrael. Parce que vous le savez peut-être, mais dans la Ndoshta ju e dini, po në traditën hebre se faire enterrer en terre d'Israël, të varrosesh në tokën e Izraelit për vdekje tragjike apo natyrale. Kjo është një zgjedhje e familjes, që di familja nuk ta takon neve ta gjykojmë. Besoj keni marrë dieni me kopertinën e nesërme të Charlie Hebdo, publikuar nga Le Monde, që strehon redaksin e Charlie Hebdo. Unë kam regjia, ndoshta mund na mësoj të shohim pak kopertinën dhe ta komentojmë së bashku, e cila është ja pra kjo është kopertina edhe në cilën thuhet moi aussi je suis Charlie. Një koment?
Vous savez, j'ai 62 ans. Unë jam 62 vjeç. Et je connais Charlie Hebdo depuis l'âge Unë de njoh 16 ans. Charlie Hebdo që në moshën 16 vjeçare. J'ai vu des caricatures Kam parë karikaturat e saj, de toutes sortes. të gjitha llojeve, Et pour moi, dhe la për mua, liberté de la presse, liria e shtypit është diçka e il n'y a shenjtë. pas de bon ou de mauvais dessin. Nuk ka Il y a pikturat des e lecteurs qui këqija o veulent të të lire, il y mira, a des lecteurs qui ne veulent pas lire. ka vetëm lexues që duan të lexojnë dhe lexues që nuk duan ta lexojnë. Nuk Si on essaye de Ka është diviser en demokraci morceaux, në qoftë se mundohemi të përçajmë lexuesit. eh bien oui. il est Gazeta provocateur. provokon? Est-ce que Po, j'aime cette provokon. provocation? A më pëlqen mua ky provokim? Kjo nuk ka rëndësi. Nuk më përket mua të komentoj. Është lexuesi që bën zgjedhje. Manière Kjo mënyrë për të që kemi ne për të parfois de ne pas vouloir prendre ce devoir Për të mos marrë, notamment pour les journalistes parce que je për rappelle të mos que ces konsideruar këtë liri des që kanë journalistes pikërisht d'opinion, gazetarët dhe par gazetarët e définition, on a opinionistë, le droit de ne pas être d'accord. secili ka të drejtën të mos On jetë n'a pas le dakord. droit de Por nuk permettre kemi la violence nuk kemi të drejtën të bëjmë të mundur en zonën matière de liberté d'opinion. për sa i përket lirisë Dans tous les États mendimit. démocratiques, Në vendet demokratike, quand je ne suis pas ku nuk jam d'accord, dakord, il y a les tribunaux. janë gjykatat. Mund të shkoj përpara një gjykate të them që nuk jam dakord. À ce moment-là, Në këtë c'est moment, moi-même qui suis jam unë ai personi që jam prekur në fondement, në et c'est à ce moment-là que c'est au tribunal qenien que time, ce n'est pas l'opinion publique. Ce n'est dhe pas ajo la jep rumeur drejtësi. Nuk është opinioni publik, është nuk zhurma ose çfarë thuhet në publik. Au nom de ce qu'on aurait le droit de dire ou de penser. Nuk mund ta përçajnë në emër të lirisë së fjalës apo të mendimit. Aq më tepër që karikatura ka një historik mbi 200 vjeçar, në mos gaboj, në Francë. Dhe Charlie Hebdo në vitet 60 quhej Cri-Cri, si je me trompe pas, nëse nuk e kam gabim, dhe një nga personazhet që parodizonte ishte presidenti Charles de Gaulle, ndër të tjera. Megjithatë, kjo ishte pyetja është, unë ju lash të shpjegonit pak qëndrimin tuaj mbi Charlie Hebdo dhe karikaturat e tij, por kam përshtypjen se nëse shohim dhe njëherë kopertinën e nesërme, është një mesazh paqeje. Tout est pardonné, gjithçka falet, thot profeti, je suis Charlie. Je vais dire une chose. Cela ne me regarde pas. Kjo nuk më Est-ce que përket j'ai as pak. acheté ce journal? A kam blerë unë të gazetë? Est-ce que je ne l'ai pas acheté? À ce moment-là, j'aurais le droit Apo de nuk e donner kam une blerë. opinion. Vetëm pas kësaj do kem të drejtën të jap një mendimin tim. Unë jam një qytetar Statut de citoyen, dhe mbroj statusin tim si considère qytetar. que je ne fais pas de séparation. Konsideroj se nuk bëj asnjë ndarje, asnjë dallim, nuk komentoj. De nombreux journaux. Përndryshe do të flasim për shumë gazetete të ndryshme që bëjnë komente të ndryshme, por do të kemi kujdes. Nuk ka pikturat e këqija ose të mira. Nuk ka piktura në paqe apo jo. Qui me font rire. Ka piktura që më nervozojnë apo më bëjnë të qesh. Për këtë sepse jam një qytetar i lirë, Comme je l'ai dit, me ndërgjigjen time, un journaliste, y compris një un caricaturiste, një gazetar për një deux karikaturist censeurs, ka të drejtë të ketë vetëm dy censura, et le lecteur. ndërgjigjen e tij dhe lexuesi. Atëherë, nuk po ju kërkoj të komentoni më Charlie Hebdo, por si qytetar francez dhe një qytetar i rëndësishëm, sepse jeni ambasador i Francës, ju lutem na ndihmoni të kuptojmë pak ne shqiptarët se si funksionon vendi juaj. Do t'ju marr një shembull i cili është publikuar nga Telegraf në Mbretërinë e Bashkuar, është rimar këto ditë shumë, për një liri me dy nivele, a geometri variable, me geometrit variable, si kur se thoni ju. Dhe merret si shembull rasti kur vetë Charlie Hebdo në 2008 pushoi nga puna Maurice Sinet, pas një karikature të gjykuar antisemite në lidhje me djalin e presidentit Sarkozy. Sot, regjia është website-i Musliman, ju lutem, një website i nderuar në Francë, nxjerr një këtë histori në cilin në fund e mbyll me shprehjen që
Kur bëhet fjalë për të fyer publikisht fenë myslimane, sigurisht kjo nuk shqetëson askënd, këtë e quajmë liri me shprehje me gjeometri variabël. Je remercie de votre question parce que Ju falenderoj për pyetjen, de notre débat. Sepse ajo është epiqendra e debatit Dans tonë. l'histoire que vous évoquez, Në historinë në cilën ju sapo c'était un folit, dessin bëj ouvertement fjalë antisémite. ishte për një pikturë shumë antisemite, L'épouse du fils de M. Sarkozy, kundër gruas së djalit të zotit Sarkozy. majeur en démocratie. Dhe në demokraci ka një dallim shumë të madh mes lirisë së mendimit dhe një vepre penale. L'antisémitisme, Sepse në Francë antisemitizmi, l'islamophobie, islamofobia, le racisme racizmi ne sont pas des opinions, nuk janë opinione, ce sont des délits. janë vepra penale. Et il a été pensé par Dhe les është menduar nga journalistes vetë de gazetarët e Libras de Charlie e Charlie Hebdo, Hebdo, que cette që caricature kjo n'était pas une karikaturë opinion, nuk ishte një opinion, mais qu'elle exprimait por që une shprehte haine, një elle urrëtie, exprimait shprehte une atteinte një cënim méchante, budallëk, antisémite. keqdashës, antisemit. Voilà la différence entre la liberté Kjo është d'opinion dallimi mes et lirisë ce së que nous mendimit appelons un délit. dhe asaj që ne quajmë një vepër penale. Ky dallim, si shikohet ky dallim? Comment elle est faite? Eh bien, tout simplement par les tribunaux. Thjesht dallimi bëhet nga gjykata. Nuk bëhet nga gjykata e opinionit Elle publik, n'est pas faite nga gjyqi i opinionit publik. rumeur publique. Nuk bëhet nga publiku. Appartenait à une communauté de journalistes. Ky gazetari përkiste një komiteti gazetarësh. Des journalistes qui d'ailleurs pour Dhe vendimi është marrë nga tués gazetarë, la semaine dernière. nga disa gazetarë, të cilët edhe u vranë javën e kaluar. Le reste Pjesa traité chez tjetër nous par les tribunaux. Et je trajtohet nga ne tek ne nga souhaite, gjykatat. Nëse kam një mesazh për të thënë, ne se cherchons është se të mos à kërkojmë être les tribunaux de të l'opinion. jemi gjykatat e opinionit publik, Faire leur métier. të lëm gjykatësit të bëjnë Quand la frontière detyrën e est tyre. franchie entre la liberté Dhe kur kalohet kufiri mes lirisë dhe detyrave, de le décider. Et nuk encore na përket ne aux të assassins gjykojmë. à coups de Kalachnikov. Dhe nuk duhet bëhemi vrasës duke dëgjuar me Kalashnikov. Për ilustrim për këtë që po thoni, ka plot raste në Francë kur personalitetet publike janë të pakënaqur me atë që gazetat publikojnë për ta dhe çojnë shpesh çështje në gjykim. Gjykata e Nanterës për shembull është e famshme për vendimet që jep kundër shtypit. Po. Oui. Est-ce que vous savez, par exemple, que ce journaliste Siné Ky gazetar encore vazhdon edhe sot të publikojë journal qui s'appelle Siné Hebdo et qui një gazetë që quhet Siné Hebdo. Pra përfiton nga liria Dhe publikohet çdo javë, pra ai ekziston. Një pyetje që ka të bëjë me sistemin politik në Francë. Rajone të tëra, siç është Alsasa në lindje të vendit, përfitojnë nga një regjim special i ashtu quajtur regjimi konkordatit, ku shteti paguan për mësimin e fesë në shkolla. Ndërkohë që Franca është një vend që ndarjen e kishës nga shteti e ka një nga vlerat e saj themelore, dhe në vitin 2004 ka miratuar ligjin për ndalimin e shenjave fetare në shkollat publike. Ka një kontradikt këtu? C'est d'abord une histoire. L'instauration Histori, për fjalë për një histori, vendosi e konkordatit në Alsace-Moselle date de l'invasion allemande. Është që prej kohë pushtimit gjerman për atyre zonave. Dhe në Gjermani, siç mund ta dini, la religion fait partie de l'école publique. Feja bën pjesë në shkollën publike. La France a récupéré Kur l'Alsace Franca rimori Alzacën et la Moselle, dhe elle a Moselle, décidé de maintenir ajo vendosi që të harronte sistem, megjithëse nuk ishte ajo çfarë dëshironte, këtë patarunte të regjimit të veçantë. O njeh shumë mirë çështjen, sepse me kam trajtuar në detyrat e mia të mëparshme. Por nëse jeni francez, ju jeni të lirë të çojnë fëmijët në një shkollë, jo vetëm në Strasbourg, por në Paris, në Lyon. Një shkollë që mëson jo vetëm fenë, por edhe gjitha programet e Republikës. Kjo është drejta ime
si baba ta çojë fëmijën në një shkollë private, sepse shkollat private ekzistojnë në Francë. Nuk është një kontradikt, është edhe një herë shprehja e një diversiteti. Për këtë shembull të 2004-s, nuk është plotësisht i saktë, mungon një fjalë që është pak e komplikuar, nuk e di nëse ekziston në Shqip. Ligji ndalon disa shenja të ofenduesi. Kjo do të thotë që mund të mbaj një yll të Davidit, një kryq, por nuk mund të mbaj një shenjë e cila që provokon, e cila është brutale ndaj opinionit. Prandaj fjala ofenduese është e vështirë për të përkthyer. Gjithashtu kemi dëshiruar që në Francë të ruajmë një traditë të qartë që është laiciteti i institucioneve publike. Laicitet nuk do të thotë ndalim të fesë, por është që asnjë fe, asnjë besim nuk duhet të imponohet të tjerave dhe për këtë arsye nuk duhet të jetë në shkollë. Le foulard islamique est un signe ostentatoire. Shamia islamique është një shenjë ostentatoire, nuk e di si e përktheu përkthyesi. Oui, parce que Po. Vous savez que ce n'est pas le Parlement qui l'a décidé. Nuk është nuk e ka vendosur parlamenti, është një gjykatë franceze që ka bërë pas një pune shumë të gjatë të Këshillit të Shtetit dhe u vendos që në disa hapësira të caktuara në ato pikërisht të shërbimit publik, shkollave, institucioneve publike, njerëzit nuk duhet të tregojnë çfarë mendojnë, edhe përkatësinë e tyre fetare. Edhe kipa është ndaluar. Pra, nuk është një dëshirë për të përjashtuar, është një dëshirë për të mos u impunuar. Ka nga ata që thonë që është një dëshirë për të asimiluar. Në emër të vlerave republikane, në emër të Republikës. Atëherë, po ju bëj një pyetje shumë konkrete. A mundet të bashkëjetoj Islami si besim me vlerat republikane franceze? Kujtoj një batut të Guignol des Enfants, le Guignol d'Enfants, në momentin e atentatit në Charlie Hebdo, redaksinë e Charlie Hebdo, personazhi komik tha 12 të vrarë dhe 5 milion musliman të plagosur. C'était une phrase de PPDA chez Guignol d'Enfants. Donc, d'abord, vous prenez la phrase d'une marionnette. Po përmend një frazë në një teatri kukullash, Fraza ishte për të shpjeguar që muslimanët e Francës janë ndjerë të plagosur nga ky akt që synon të godasi vlerat që ata ndajnë. Ils se sont sentis blessés pour une raison. Voilà. Parce qu'il s'est passé à Charlie Hebdo. Drejt, sepse është gjë shumë Parmi les 4 millions nga 4 milion francezë që kanë manifestuar, vous êtes capable de dire combien il y avait a mund të thoni se sa musliman kishte aty? Jo, fatmirësisht po. Kjo është Franca, ne nuk i numërojmë musulmanët, nuk i numërojmë katolikët, francezët dhe qytetarët e huaj që duan të jetojnë me ne, së bashku me ne. Nuk ka statistika. Dhe statistikat fetare në Francë janë të ndaluara dhe kjo është shumë interesante. Mendohet që ka afërsisht 4 milionë muslimanë në Francë. Mendoni ju që këto 4 milionë muslimanë nuk duhet të ndjenë të ofenduar nga amalgami që tentohet të bëhet mes tyre dhe kriminalëve. Këto janë qytetarë të mrekullueshëm, janë francezë, disa prej tyre janë edhe të huaj, por para se gjithash, ato kanë vendosur të jenë në mbrojtjen e Republikës Franceze dhe kjo na bën nder. Zoti ambasador, kam këtu letrën publike të një figure mjaft të njohur edhe për shqiptarët, regjizori, producenti, skenaristi, Luc Besson, i cili e ka trajtuar çështjen e periferive, banlieue, me 2 filmat të tij, Rajoni 13 dhe Rajoni 13 Ultimatum. Në këtë letër publike, ai thot, po përpiqem të përkthej momente nga kjo letër, thot, ta fillojmë nga fillimi. Cila është shoqëria që ju propozojmë?
Pra i drejtohet të ashtu quajturve vëllezër musliman, të dalin nga emigracioni, brezi 2 apo i 3 i emigracionit. Cila është shoqëria që ju propozojmë? E bazuar mbi paran, përfitimin, segregacionin, racizmin, në disa periferi papunësia e më pak se 25 vjeçarve arrin në 50%. Ju më njanojmë për shkak të ngjyrës apo të emrit. Ju kontrollojmë 10 herë në ditë, ju ngjeshim në godina të dëndura dhe askush nuk ju përfaqëson. Kush mund të jetojë dhe të realizohet në kushte të tilla. Lidhni një fëmijë apo një kafsh pa ushqim dhe pa afeksion për gjatë muajsh, ai do të përfundojë të vrasë dikë. Për sa më takon, fjalia e fundit është tepër provokative. Vrasja nuk justifikohet. Por, figurat ndryshme, mediat franceze ngren problemin e integrimit në shoqërinë franceze të brezit të dytë apo të tretë të emigracionit. J'aime énormément votre question, parce que je crois qu'elle touche au fond. Kam diçka më mirë për t'ju përgjigjur pyetjes tuaja, edhe mendoj që është i prek thelbin e çështjes. D'un côté, les valeurs de la République. Nga njëra vlerat e Republikës. D'un côté, le refus de la violence. Nga njëra është refuzimi i dhunës. Nga ana tjetër janë kërkesat. Je vais vous avouer quelque chose. Do t'ju tregoj diçka. Kam qenë nën prefekt i ngarkuar me integrimin në disa vende, si është Saint-Denis, që Luc Besson njeh shumë mirë për faktin që ka agjëruar filmat e tij aty. Natyrisht që ka mungesa të mëdha në punë, në punësim, në edukim, në shëndetësi, në sterhim, në respekt. Po, është e vërtetë. Est-ce que parce que ces exigences por këto kërkesa a janë gjithmonë të pranishme një shoqëri që njeh gjithashtu papunësinë, mungesën e arritjes ekonomike, a mund t'i krahasojmë të dy gjëra në të njëjtën letër? Le meurtre et la peine. Pra, vrasjen dhe dhimbjen. Atëherë, më lejoni ta mbyll me një frazë po tjetër të Luc Bessonit, dhe unë ju falenderoj shumë për praninë tuaj këtu. I drejtohet vëllezërve të tij musliman, që ai qysh në krye të letrës thot vllaim, mon frère, i thot. Vllaim thot, edhe ti ke gjithashtu një detyrë, si ta ndryshosh këtë shoqëri që të propozojmë, duke punuar, duke studiuar, duke marrë një laps në vend të një kallashi. Demokracia e ka këtë të mirë, ajo të ofron mjete fisnike për të mbrojtur. Merë fatin tënë në duar, merë pushtetin. Kushton 250 euro të blesh një Kalashnikov, por vetëm 3 euro për të blerë një stilolaps dhe përgjigja jote mund të ketë 1000 herë më shumë impakt. Nderuar teleshikues, kjo pra ishte edhe fraza që kisha zgjedhur. Zotë ambasador, faleminderit shumë për praninë tuaj këtu. Faleminderit shumë. Nderuar teleshikues, me këtë bisedë, pas kësaj bisede me ambasadorin e Francës në vendin tonë Bernard Fitoussi, e kemi mbyllur dhe për sot studio e ABC, rikthehemi sërish nesër në Titanor, deri atëherë bashkë, mirupafshim.